Ai thot një gjë, që në këtë moment që të mëdhenjt po zihen me shkelma, po është e gjatë, është s'mund të citoj gjithë, ne duhet bëhemi bashkë, thot, për me rujt katë Shqipni. Absolutisht. Duhet me pa arsye që mos humim, po. Mos të hupim si komb. Shiko, është pra, arsyeja që e ka shtyr këtë njeri, e ka bo për të përfitu, e ka bo për të dhe thot aty biles, kush ka zot nane thot që thot që Patër Anton Arapi e ka bo për pare. Dhe këto me gjithë. Me nuk kanë qenë njerëz pareve, se këto bon rilindjen, po, këto jo. bon këtë. Domethënë, po, gjykimi jon dritë shkurtër vetëm për kjo tregon që ne si shoqëri akoma nuk jemi pjek dhe nuk pranojmë të ulemi të pranojmë njerëzit siç janë. Sepse këto që dalin sot si cuba, po flas dhe gjosëm dolëm i tem, ne antikomunistët, ku ishit mër zotëri? Njoni që del këtu ai, ky, që emri këtij, Tomor Alizoti. Po. Do t'ju ham gjallë, ça hangret gjallë? Në Berat patë katastrofë rezultat 2021-shin, në Elbasan e çove katastrofë fare. Do të hash ti gjallë, çin hangri gjallë ti? Çin hangri gjallë? A ka shi këtë të katrojnë nga nervat, edhe aje që u vetën diplomat, flet me një gjuhë të drujt, flet me një gjuhë të drujt, me një gjuhë agresive dhe e që u vetën diplomat. E kupton në çfarë gjendje jemi ne? Ai duke unë se njoh nga afër, ai duket njeri që duket djalë që ka studiuar, ka lexuar, intelektual, është me fisin e tyre nuk më di se si, po di që kemi pas marrëdhënie të mira, njoh njerëz të kushurit aty që por unë do thosha këtë që kam përshtypjen që e ka zgjedhur si kal beteje këtë. Domethënë ai do që të pa do që të individualizohet. Se shkoi gjysma e emisionit me këtë dhe mirë bën. Po për mua bën shumë gabim, është një po, mënyrë jo, jo, gabuar. Problemi është që siç thotë Einsteini, njeriu mund të lexojë edhe bibliotekën e Aleksandrisë. Problemi është çfarë çfarë prodhon, çfarë krijon, sa aftësi krijuese ka. Pra, të më lexosh ti mua rrestin kaq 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 kaq. Problemi është çfarë krijon dhe çfarë mendimi iluminar ke ti. Nëse ti mas 35 vjetësh do të mburresh me biografi dhe nuk ke pse mburresh, se bota sot nuk të pyet, bota moderne ku ky pretendon që është, nuk të pyet fare për biografi. Erdhi një Obama nga njerëz jo, fare të rëndom. Ajo është formim komunist. Të rish shohësh biografinë e tjetrit. Po, të nisoj si komunist. Çka ka bërë baba? Nuk kanë, po nuk kanë. Është reminiscencë e komunizmit. Nuk kanë ide më burr. Ajo është kompleks. Jo, un kam pa. Se ky ka qenë 14 vjeç, kanë kalu 35 vjeç për çfarë fol ti mu? Le ta lëm, le ta lëm, le ta lëm, le ta lëm këtë.